Çështja e njësimit të pensioneve apo njëjës së kontributeve mes dy shteteve është një diskutim që zhvillohet prej kohësh me Greqinë. Ndoshta për arsye teknike nuk ka ecur ashtu siç duhet, por tashmë është rikthyer sërish në tryezën e bisedimeve. Kryetari i Bashkisë i Marrës Vangel Tavo ndalet te një çështje që është diskutuar dhe komentuar jo pak herë, duke theksuar se grupet e punës të dyja vendeve po punojnë me qëllim që marrëveshja të kalojë më pas edhe në parlamentet respektive. Sipas Tavos, kjo do të ishte padyshim një zgjidhje në interes të shumë emigrantëve që kanë punuar në Shqipëri dhe Greqi, apo që kanë punuar fillimisht në shtetin fqinj dhe më pas janë kthyer në vendlindje. Ata pritet të përfitojnë nga kjo marrëveshje duke mos humbur vitet e punës dhe kontributet e sigurimeve shoqërore. Çështja e njësimit të pensioneve, pra të njohjes reciproke të kontributeve të sigurimeve shoqërore në dy vende, dy shtetet, ka kohë që ka filluar të diskutohet me Greqinë. Për arsye teknike të pastra nuk ka ecur ashtu siç duhet me ritmin e dur dhe është një moment që të rikthehet, ndërkohë është rikthyer në tavolinën e diskutimeve. Grupe teknike të dyja vendeve janë takuar disa herë dhe po punojnë që përfundimisht të miratohet në të dy parlamentet, pra të mbyllet marrëveshja, të miratohet në parlamentin shqiptar e parlamentin grek, kjo marrëveshje në mënyrë që të përfitojnë të gjithë emigrantët shqiptarët që janë në Greqi, të përfitojnë nga të dy vendet, pra nga kontributi që kanë derdhur edhe në Shqipëri dhe në Greqi dhe anasjelltas dhe në Greqi dhe në Shqipëri. Kështu që është në interes të një numri shumë të madh emigrantësh shqiptarë që kanë emigruar në Greqi dhe që kanë punuar për vite të tëra atje, por nga ana tjetër kanë punuar edhe në Shqipëri, ose edhe për ata që kanë nisur për parë punën në Greqi, por që kthehen në Shqipëri dhe fillojnë të kontribuojnë këtu, pra të paguajnë kontributet këtu. Pra është në interes të një numri shumë të madh shtetas shqiptarë që do përfitojnë nga kjo marrëveshje. Njësimi i kontributeve të sigurimeve shoqërore mes dy shteteve shihet si një zgjidhje për shumë shtetas shqiptar, të cilët rrezikojnë të humbasin vitet e punës dhe kontributet e tyre, si gjatë kohës që kanë punuar në Shqipëri ashtu edhe në Greqi. Kjo çështje është rikthyer tashmë në tryezën e diskutimeve dhe pritet që shumë shpejt të ofrojë edhe një zgjidhje.